me një aleat të hershëm të Partisë Demokratike, me cilën ne vendosim të bëjmë një betejë përbashkët kundër monizmit nga regjimi më i korruptuar në Europë dhe ndër më të korruptorit në botë në Shqipëri, regjimi Edi Ramës. Ne së bashku me Partinë e Bashkimit Drejtave të Njeriut, Omonjen, bashkojmë forcat me bindje se me 14 maj do japim një goditje fatale sistemit monist. Është një bashkëpunim i hershëm me Partinë Demokratike dhe në shumë drejtime i suksesh, si në opozit, ashtu edhe në qeverisi. Kjo marveshje nënshkruhet në kushtet ku në vëndin ton dhe askush nuk mund t'i fshihet ti realiteti, ku demokracia, shtetis së drejtës, të drejtat dhe lirit janë në intubim. Ne me këtë marveshje synojmë që komuniteteve lokale të sjellim kandidaturat më të denja që do punojnë për komunitetin.